Përshëndetje dhe mish, sot data është një korrik. Unë do bëj një provë, është shumë e vonë, po i kam ruajtur këto tre kalema ara me një kod gjatë, të shi është faza që pemët pas 10 ditësh vazhdojnë fazën e lëngëzimit për radhën e ditë, që shkon nga data 10 korrik deri nga 5-10 gushti, varet se ku jeton. Unë do bëj një provë, shartim are sot, arat janë edhe një mujë do pishën, kjo është shartim shumë i vonë, po është provë më shumë dhe për shef se sa sukses, ta shohë. Pra, unë këtu një shartim e kam bo para një mujë e gjysë, gati dy mujë ka, ka zënë njëri, njëri s'ka zënë, kam pas tregu dhe një. Dja, pra, një. Fusim edhe ditin këtu. Sot me një korrik o bac, ka zhvon nuk kam bo njëherë, po e kam bo prof dhe i shala do të kap. Kështu, pa, që të në brazot ajo atje, ha? Kjo të shkojë të espref mati, ja. Kështu, kjo do ikë fiksa atje, edhe kësaj krahet tjetër do i bim pak, që të në rafshohet mirë atje. Ok. Bukur, të shi vetë. Ta e li mirë, ta e zëllojmë, i dhem dhe pak këto. Ka rëndësi se do e vëmë edhe plasmasa. Plasmasi pastaj forca do t'a qoj ku t'ket bëshlek. Bukur. I vëmë dhe plastikën. Eja. Shi, kjo është izolu. Shpresojmë vetëm të zone izolimit. Shpresojmë dhe këtë një gjitëse letër është kjo. Shumë e mirë e mba fresë, të shqivë shumë vapë. është një gjitëse letër. Kemi futbol. Njaftëm. Të shqivë kjo është në bregu. Dhe mishë. Dhe ju të regojmë. Në qofë se ka sukses, do të verim të apë këtu. Respektin për gjithë, për gjithë, nga sot dole. Respektin. Pa ikim se u bëllë darkë.